As bistjes që vrasë si heshtur, ndonë së është trajtuar gjërësisht dhe vazhdimisht në kronikat e radiotelevizionit Adrianet, prania e termitave në Durrës mbetet një fakt i pakundërshtueshëm. Problemi i azbestit është një problem akut. Nuk është sepse është një problem që ka kaluar, por materialet që përmban vetë ose materia që përmban vetë plagat e azbestit, emetojnë gjithmonë rrezikun deri në sëmundjen e kancerit. Kjo është shprehur disa herë nga specialistët, nga vetë juve si televizion, po dhe unë e kam theksuar dhe e theksoj edhe një herë, sepse asnjë gjë nuk po bëhet në Durrës nga organet vendore. Pushtetet vendore kanë jetën e tyre, lëvizin, rrotullohen, por asnjë gjë nuk bëhet. Nuk është thjesht ndotja e ambientit nga papastërtit ose nga derdhja e ujërave të zeza që është bërë kronike, që është bërë shumë emergjente në qytetin e Durrësit, për shumë arsye, por problemi azbestit duhet të merret më njëherë në vëmendje të pushteteve. Qoftë to pushtetet majta, qoftë të djatha, nuk ka rëndësi se çfarë lloj pushteti, por duhet të mendojmë për jetën e qytetarëve. Inxhinier Fatmir Minguli thekson se ndonse rreziku që shkakton azbesti është i fshehur, ai sjell dëme të pallogaritshme në shëndetin e njeriut. Është një rrezik i fshehur, si puna e diabetit tek shëndeti i njeriut, por është e vërteta që është një rrezik eminent, është me vlerat të pallogaritshme në shëndetin e njeriut, jo vetëm për kohën e sotme, por edhe në të ardhmen. Sepse ky rrezik është vazhdimisht emetohet në ajër. Prania e azbestit në objekte ose në materiale kërcënon çdo ditë jetën tonë. Ai vepron ngadalë në organizëm, por e dëmton atë në mënyrë të pariparueshme. Rreziku rritet kur ai lirohet në ajër. Përmes organeve të frymarrjes, fibrat futen në mushkëri, ato që ndrojnë gjithmonë në organizëm dhe janë me pasoja fatale për jetën e njerëzit. Specialisti i fushës liston arsyet kryesore pse rreziku që sjell azbesti anashkalohet nga institucionet. Në radh të parë nga padituria, po flasim në rrugë inxhinierike, në radh të dytë nga sistemi i politikës fasad. Fasada është ajo që sot krenohen politikanët. Bëjnë fasadën, si që ndodhë për shumë të lyrje e palateve në Durrës, që lyhet vetëm pjesa që duket nga rruga dhe pjesa tjetër nuk lyhet. E një të gjë ndodhë dhe me mos vëmëndjen për problemin e azbestit. Zoti Minguli risjell në vëmëndje një nga rastet vdekjeprurse të shënuara në Durrës që ka si shkaktar azbestin. Një nga ndoshta dhe e njohura e jonë që vdiq vetëm nga kanceri azbestit. Sepse e ka marrë, ku e ka marrë, ajo ishte një qytetare e Durrësit, edhe kjo njifet. Po ka dhe raste të tjera dhe si të kanë janë verifikuar në për spitalet dhe në klinikat e private apo publike të Durrësit. Inxhinieri nuk arron të fokusoj edhe ndotin e qytetit bregdetar si një tjetër faktor i rëndësishëm që rrezikon jetën tonë. Për mendimin tim është, nuk po them dot në përqindje, po shumë i ndotur. Mjafton të përmend të shpërthimin e ujërave të zeza, në për puseta, në për trotuare, në gjithë ndej, dhe më thënë, pa logaritur të koshët e plerave të cilët janë krecisht të papastruar, të padisifektuar, e tjerë e tjerë. Përdorimi i azbestit është ndaluar me ligj, e me gjitha të, si që ndodhë shpesherë në vendin tonë, a i vion të jeti pranishëm në objektet dhe materialet e ndërtimit që mund të identifikohen letësisht në Durrës.